Ne, că uia spânzit ca să vezi minicot. Ce? Da, ne, mie, mie. Ia, mie. Vorbe pe mie, diul, să vă ce oră popo. Vrem, ce vă să te avem grove. Cu e koti bliri me? Oho. Ka përcjell vemin ku ul su, kështu na gubi, ha? Ha? Çe çe. Mos e ka përcjell vetëm, mos e ka përcjell. Hajde. Mos e ka. Hajde, leçu. Leçu. Jo. Ja se zonë krovë, ja, ja se zonë krovë. Ka nuk e zonë krovë. Ora, po mos ti dal. Ha? Ska të trokë, se zonë krovë.